Joti dindot që e kanë prit aty kështu, ka shku në trener, ka, e do të që i dindot dorë, ka e do drejka, meraki, e paraki. Po, mërë, aty në kom publikë, zoti Gashi. Të qëre fidan. Ata e ndoj publikë. Ata e ndoj publikë. Na, mujna me full, marë e mrapë, se cilje do të të full qaq sa den. Po, qaq. Se cilje thot qaq. Unë për të ashtë rësipitje, e ke po. Ato kanë qenë, do të të dëshmi që i ka bo vetë zyre e kryeministrit. Kur vjen Radojçiçi, zyren e kryeministrit të shtetit Kosovës. O ka ndodhur kjo, deklaron publikisht. Krejt punë veri i kryem me Radojçiçin, s'ki çaj përmend, ma ka fol kjo, a ka fol ai. Krejt me fol. Krejt deputet e lëvizjes vetëvendosje, krejt antar të lëvizjes vetëvendosje. Me fol me Radojçiçin, e Mimcin e me KD, shok të Radojçiçit, nuk i kanë bërë dëm Kosovës, saqë ka bërë dikush që ka pranuar zyren e kryeministrit, edhe që thot, un punë veri i kryem me Radojçiçin. Koordinimi është si me zyre si pas zyre zoti Gashi. Koordinimi, ka pak dalim që e ke posë në zyre, e ke posë koordinimi. Jo, po ja, pa tash, zoti Gashi, po më ke njësë më bo politikan, kështu ato pyytjen, së pëmlen las më qëtru pyytje, po ndonë më mështime, me menu si ti. Zoti Gashi, në pështu pyytjen, koordinimi, në të thukë koordinim, që ka bora mushë, që ka shti në zyre, je tha, e po dhe, që është publike, zoti Aradinaj, si në publika jo. Qa pëndo këtë spedirë? Jo, mërë, publike, për që ta përmenemin. Por na nuk përfolim për Tifani, na nuk përfolim për restoran Tifani, na nuk përfolim për një shkatër, na përfolim për zyret të kryeministit që shku në Republika Kosovës. Edhe ti thuj, unë punë veri i kry me Radojçiçin, që ata i ki pas me Radojçiçin punë, qysh jënë konë, dhe rësa... Ma ti ma poni pritin, hajtë vetëm darë pëse kam rrë Radojçiçin, unë thashë nuk për veti pëse kam rrë Radojçiçin, për deli pa kapshëm Radojçiçin, pa e keni përzimin... Jo, unë kom një turifar budalaki një avrënjëri, a e keni përzimin... O njerë si nuk janë mirë me men, edhe kanë funksione publike, edhe thujnë Albini, apo Qeveria, apo Gjelal Sveshja, dhe thëtë, edhe pëse kanë pasë... e kanë pasë në incizim, a i droni i policisë Kosovës, e kanë ditë cilë është, por nuk e kanë vra. Edhe ati që pas kanë thonë, Gjelali kanë, vranët së të në të majtë, vranët së të në djatë, për së të në mesë mëse vranët se kërë Radojçiçi. Pra la e sopi njëri. A dipë se se bëjë në përpytje? Pushteti, dëshkira për pushtetë të shqiptartë është ma zi së dikimi për i drogave. Pej dalim për kolegëve të mi, a ditë, kur ka ndodhë Bajnska, kërë ministri Kosovës, ka tjerë drejtorët e televizionëve dhe kërë redaktorët. Të shenë emisioni vetëm i pamarë në Kosovë, më fëton edhe mu. Edhe në afton. Pytja e me parë, atë natë, për dalim për i kolegëve, që nuk shtronin pytje, ma ndenim për studin televizive, po t'inglojnë këtë ndryshe, si që këmim në armon, a jetë të negociu, edhe a negocion me terrorist. Jo, më. Edhe më ka thonë për para kritë kolegëve, më tha, Fidan, kjo është problemi siguris, nuk është problem politik, mas pakti më ka takon mu të përzim këtë qështje. Na lumëti në dha disë informata s'ka pëndohë, na njoftoj, andaj nuk është rejpytjen, zoti Gashi, se nuk ovra dëjësisi, për është rejpytjen, e ke një përzimin se nëzutu si s'ka folë kur me në dëjësisin, e në dullën edhe këta s'ka folë me në dëjësisin. E shka pas ka folë? Zoti Gashi, unë nuk kam një përzimin, nuk kam një përzimin e plohë, jo, jo, ato e në shantaje, ato e në shantaje që i bojnë personat saktum që e kanë marrë dhe pushtetin me listën sërbe. Ti e din që dikush dikushi, i ka prit një tetor, prej që i kanë orë për Beogradit, me bekem, Vučićit, presidentit sërbis, aj Vučići tu i beku në Beograd, ta tu orë 3-400 km, tu i në parlamentin e Kosovës, tu sielë si mbretën. Dhe thëtë, një pjesë e qeveritarve tonë, a, këtë farë oksigenin e kanë pasë plejdisë të sërbe. Pa listën sërbe s'kanë mujtë me qenë pushtet. E Albin Kurti nuk është qase, Albin Kurti është krejtësisht tjetër. Përshkak se rutinore tash me thonë, Albin Kurti, që kjo Albin Kurti, i mirë për neve, i keqë për dikën tjetër. Është për shtet, jo për pushtet. E deri sa populli e dojnë, deri sa Albini të arunë veriun, e që veriun ma në fundu këthyjnë Kosovë, u këthyjnë Kosovë, sepse veç formalisht meti, pjesë e Kosovës, dheri sa dikush maherë... A ta ndryshon opinionë nëse Beroti nuk po kalzon, a ka me publiku pjesë të tja. A ta ndryshon opinionë nëse dolin tu koordinu me Radojçiçin. O, kush dënë e deklarantë qatë dënë, unë për kulli. O, nëse del video tu koordinu me Radojçiçin. A ta ndryshon opinionë për Albin. Dheri sa populli, po skobre budal ma, populli peshe kush pëpunën drejt, kush ka punu gabimesht, qëllimesht gabimesht. Dheri sa populli e vëton Albin Kurtin, atë rejna mirë. Tom, a do